Ambasadorja shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës Floreta Luli Faber, lajmin e ka bërë me dije vet ajo përmes një postimi në rrjetet sociale, ku shkruan se është infektuar pas vizitës në Shqipëri. Të dashur miq, sot u ktheva nga Shqipëria pas një udhtimi pune dhe pas dreke arrita në Washington. Sapo zbrita në aeroport si mas profilaktike, bëra testin e COVID-19. Përgjigja ishte pozitive. Ju njoftoj nëpërmjet këtij mesazhi pasi këto ditë kam zhvilluar shumë takime pune me mjaft zyrtar dhe kolegë, si dhe kam takuar pa fund shoke, miq, familjar dhe njerëz të afërm, të cilët nuk i njoftoj dot një nga një. Unë u testova negativ ditën kur u nisa drejt Shqipërisë. Në çdo ambient apo takim zyrtar apo miqësor, kam mbajtur maskë dhe kam ruajtur distancën e kërkuar, por qartësisht jo mjaftueshëm. Mos i hiqni në asnjë moment maskat. Uroj më të mirën për secilin nga ju, shkruan Faber.